Gastronomët protestuan me lug dhe tengjere para lokaleve të tyre të paknaqur me masat e reja anti-Covid. Zhvilluan një aktivitet simbolik para lokaleve të tyre në Prishtinë. Nuk e shumë të arsyeshme mi mbyll bizneset kosovare edhe milion kufit të hapur, me shku ato paret cilat na kanë betur mi shpenzu në venet e rajonit, kohë Shqipnia, kohë Maqedonia, se cilat do tjetër. Thirjet tona të vazhdushme kanë qenë me kërku subvencionim për paga, bulim të shirave, shtyrje të deklarimeve, shtyrje të kredive. Gastronomët nuk po mujnë mi adolmo kësaj krize, masat janë ashpërsu te për ndërsa shpenzimet po vazhdojnë, bankat po vazhdojnë të kërku këstët. Presëm një pakot veçan për sektorin e gastronomis, ai 60 milionë që ndoni nuk është shumë fair, pa marë parasysh në ashta diku shka dhe banatore, për në këtë rast kam përfitu dhe banatoret edhe gastronomit nuk është fair, se na kemi qenë bylur, edhe kemi endet bylur, ndërsa banatoret kam punu gjatë gjithë kohë, se më gura një shembl një ka dzu që kam përfitu të gjitha biznes të vogla dhe të mesme. Pronar kafeterish shprehen pakënaqësi për dëmet e shkaktuara nga masat kufizuese kundër COVID-19. Përshin edhe vetëm, në ketë një nëjnë ambyllë, përshem edhe jemi me të papunëtor, edhe po vazhdojna me krizë ekonomike, normal, se s'po kemi asë qarkullim, tash edhe levizjet jenë kufizue, edhe jemi ndëmtu normal, ekonomisht, tash edhe stofi reduktuat. Kush ka biznes ka kontribu me duke i paguar tatimet dhe kontributet edhe punëtor dhe gjitha. Ta është momenti kur shteti duhet me zgjatë dorën për neve dhe atë nuk është duke e bërë. Kështu që bëjmë apel që të na ndihmojnë dhe të votojnë ligjin për ime këmbja. Ndër qytetar ka mendime të ndryshme për masat më të reja qeveritare për ndalimin e punës të shumë bizneseve, përfshirë gastronomin. Valohet, masat të reja nuk po m'pëlqejnë hiç fort. Se pa popull, popullin në përqytet nuk po del pak, popull keqë shumë, po dhëtë me respektu masat e qytetit. Unë mendoj se kjo është e mirë. Në rëndë parë, se edhe punëtorë që përnojnë në për kafiteri ma shumë, të zi kjo është ma te për po anë kohën kafiterit. Në vendë është, shumë mirë e këmë bëgë. Po dhëtë më të me më këtë për këtë gjemje, po dalin shumë. Me Covid për apëshere rekord një shka zëtë, pa mund, du të muru pak. Masat e reja, po mu po më duken pak te për ta. Me na kufizue, maskat për i bajmë, distancën për i bajmë, plus dezinfektuos gati qdo kush i ka. Ne si Kosovë dimë edhe në qëfar gjendje jemi ekonomike, për ata edhe njerëzit varen prej punave tyre në bajmë familjet edhe kjo është një dam për krejt popullin e Kosovës. Gastronomet është një prej sektorove që ka shënuar humbjen më të madhe gjatë kësaj kohe kur vendi po përballet me pandeminë COVID-19.